baba i gënjeshës është djalli. Nëse duart roket djalli, atë që duart roket babai në atë. Jo, sepse përmendë fjalën diplomatike, se mund të jetë një person që ja mban mirë i thot po, është e vërtetë i thot njërit, po është e vërtetë i thot tjetrit, edhe faktikisht ai gënjen. Ai është më i rrezikshëm. Po është diplomat se luan me të dyja. Prandaj përmendë të dyja. Çka ne duam njerëz të mirë, nuk duam njerëz bandit. Ju na keni thënë vetëm raste që keni qenë keni gënjur për surprizë. Ne na duhet një rast tjetër që po i ke zgjedh njerëz të mirë, më vëlla. Ça të them ty, ke zgjedh njerëz të shkëlqyer. Po një gjë që jeni penduar. Herë tjetër regjia po kemi njerëz të qinj. Dgjoj. Kujt i vjen mirë? Unë po kujtohet në një doksha qef të tjerë. Çe do të jesh penduar më vonë. Do të shaqe. Po kemi qenë fëmijë që na kanë detyruar rrethana, se unë jam marrë me sporte me. Se di, por në përgjithësi nuk e di, brezion kemi qenë fëmijë shumë të mirë. Po për shembull flet me